Vërtetoni se prodhimi i 4 numrave natyror të një pasjeshëm i rritur për një është 4 orë i një numri. Prodhimin e 4 numrave të një pasjeshëm e shënojmë me P dhe kemi. P-ja, barazime. N, R, N plus 1, R, N plus 2, R, N plus 3. E rritur për një, atë shkurë. Poja, barazime. Faktorin e parë, dhe të katërt, e bashkojmë, ose jafërën, në herë, në plus 3, herë, në plus 1, herë, në plus 2, plus 1. Poja, barazime. Kur të lirohemi prej klapave në herën në 9-4 orë, plus 3, na, herë, 9-4 orë, plus 3, na, plus 2, plus 1. Poja, barazime. 9-4 orë plus 3, herë, 9-4 orë plus 3, është 9-4 orë plus 3, krejt në 4 orë. Në 4 orë plus 3, në, krejt në 4 orë, plus 2, herë, 9-4 orë, plus 3, në, plus 1. Përja, barazime. I parin 4 orë, plus 2 fishit pare, fere 2-ti, plus i 2-ti 4 orë. Në kjo, paracitet si 4 orë i shumës, 9-4 orë, plus 3, në, plus 1. Dhe që ose, shprejnë me nga klapa, veshënojnë me kë, atër kjo është e vërat me kë në 4 orë. Dhe tanë që duhej vërtetuar, 4 orë i një numri. Vërtetoni se, shprehen që e kemi, është 4 orë i një numri. Kë shprehje e kemi shënuar dhe është e barabartë me x e x, x në 4 orë, x në 4 orë plus 5 x herë indrën venet, në ledorët, x 4 orë plus 5 x plus 10 plus 20 Kjo është e barabartme. X4 plus 5x herë x4 plus 5x është x4 plus 5x krejt në 4 orë. Plus 5x krejt në 4 orë. Plus 10 herë x në 4 orë. Plus 5x plus 25 që në shënëm si kurse 5 në 4 orë. Kjo është e barabart me x në 4 orë plus 5x krejt në 4 orë plus 2 herë x në 4 orë plus 5x herë 5 plus 5 në 4 orë. Këtu paracitet 4 orë i një numri që është e barabart me x në 4 orë plus 5x plus 5 krejt në 4 orë shprejnë me nga klapa po e shënojnë me një së pjatro 4 orë në një numrit që duhet vëtetuar. Vëtetoni se kjo shprejhje nuk mbaret nga nëja. E shënojnë shprejhje. Pes në tre në herë, pes në katër në plus tre, fje për pes në dy në plus një, herë pes në pes në. Kjo është e barabart me. Baza përshkruhet, eksponentet në lidhen. Tre në plus katër në, 3 në plus 4 në plus 3
thyje për baza përshkruat eksponentet në lidhën. 5 në 2 në plus 1 plus 5 në. Kjo është e barabart me 5 në 7 në pere 5 në të tretën. Thyje për 5 në 2 në 5 në 7 në 5 në 7 në pere 5 në 1 se herë 5. 5 në 7 në. Me 5 në 7 në. Thjesht unë kam vetë 5 herë 5 në 4 orë. 3 për 5. 5 me 5 e thjesht unë. Kjo është e barabart me 5 në 4 orë është 25. Pra e shohim se shpreha nuk varet nga nëja. Që duhet vërtetuar. Vërtetoni se shuma e 4 orëve të 3 numrave tek të një pasnjëshëm e rritëm për një plot pjesëtohet me 12. I shënojmë 3 numrat tek të një pasnjëshëm, do hanë 4 orëve tyre. I pari është 2 në minus 1 në 4 orë plus 2 në plus 1 në 4 orë plus 2 në plus 3 në 4 orë, i rritëm për 1, është i barabartë. I ngrisim 4 orë, gjenë 4 në 4 orë, minus 4 në, plus 1, plus, ngrisim përsërin 4 orë, 4 në 4 orë, plus 4 në, plus 1, plus 4 në 4 orë, plus 12 në plus 9 plus 1 barë zime. Minus 4 në plus 4 në 4 në 4 orë edhe 4 në 3 4 në 4 orë bëjnë 12 në 4 orë plus 12 në plus 12. Kjo është e barabartë, një 12 se nxjerrim para klapave, herë, 9 në 4 orë, plus 9, plus 1, kjo është e barabartë me 12 k, që plot pjesëtohet me 12 që duhi vërtetuar. Vërtetoni se shumën e 4 orëve, shuma e 4 orëve të 3 numrave qift, të të një pasnjëshëm natyror plot pjesëtohet me 4. Vërtetimin e kemi bërë si kurse të detyra 125. Ja vërtetimi. Ja, kur kemi vërtetimin e detyrës 127. Lexojmë me vëmendje, vërtetimi është i kryer në këtë mënyrë. Vërtetoni se 200 në fuqin 300 është ma madhe se 300 në fuqin 200. A e të supozojmë se kjo vërtetim, se vlenë kjo paparazim edhe shkrim. 200 në 300 në fuqin 300 është ma madhe se 300 në fuqin 200. Atëherë dhe vetëm atëherë, ku 200 në të tretën, krejt në 100 është herë 100 në fuqin 100 është herë 100 në fuqin 200 është ma mollë se 3 në 4 orë krejt në fuqin 100 herë 100 në fuqin 200. Qëpse e pjestojmë këtë paparazim me 100 në fuqin 200 do të kemi 8 në 100 8 në 100 herë 100 në fuqin 100 është ma madhe se 9 në 100. Atëherë dhe vetëm atëherë kur 800 në fuqin 100 është ma madhe se
9 në 100, 100 që duhe vërtetuar. Mëd vërtet 800 që në fuqie 100 është ma madhe se 900 në fuqie 100. Vërtetoni se 2 herë 7 në plus 2 plët pjestohet me 16. Ja, ko kemi shku shprejnë, barazi me 2 të përbashkët dhe kemi 7 në n plus 1 ose 1 në n. E kemi formulën më pashme dhe kemi 2 herë 7 plus 1 herë 7 në n minus 1 minus 7 në n minus 2 plus 1. Kjo është e barabart me 2 herë 7 plus 1 8. Në shprejmërën e klapave shënojmë kë 2 plus 8 2 herë 8 16 16 këja plët pjestohet me 16 që duhet vërtetuar. Vërtetani se shpreja, ja, kjo shpreje nuk mbarët nga x-i. Ja, ku kemi vërtetimin. Hap pas hapi. Vërtetani se për x numër tek, kjo shpreje është numër i plot. Ja, pa vërtetani. Me që x-i është numër tek, dhe numër tek e dim që është i barabart me 2 k plus 1, ta një zavetsojmë me këtë shprejër vërë të x-it, edhe kemi x dhe 4 orë minus 10 për 8 është e barabartë me 2 k plus 1 në 4 orë minus 1 10 për 8 barazi me 4 k në 4 orë plus 4 k plus 1 minus 1 të për 8 plus 1 minus 1 të shtohet të mbet një 4 k e nxerin të përbashkët dhe kemi 4 k herë k plus 1 të për 8. Kjo është e barabart me 4 herë k herë k plus 1 është prodhimi i dy numrave të një pasdjeshë plët pjestohet me 2 shënojnë me 2 së të për 8. Kjo është e barabart me 4 e 2, 8, s, 2 e për s, për 8, 8 që vetet se tjeshto, është e barabart me s, është numër i plot, që duhe vëtetua. Vëtetani barazime. Për të vëtetuar këtë barazim, marim anën e majt dhe e krym racionalizimin. Ja, ana majt, barazime, përshkrujmë edhe një shpreje dhe bëjmë racionalizimin. Një thyje për rënja katrore në plus 1 plus rënja e mes herë rënja katrore e në plus 1 shqit minus rënja e mes thyje për rënja katrore e në plus 1 shqit minus rënja katrore e nëjës. Kjo është e barabart me njëre kjo shprejhja. Rënja katrore e në plus njëshit minus rënja katrore e nëjës. Këtu kemi rënjën katrore të në plus njëshit në katrore minus rënja katrore e nëjës në katrore. Katrore me rënjën katrore, katrore me rënjën katrore të eshtot dhe kjo është e barabart me rënja katrore e në plus një shqit minus rënja katrore e nës të jë për në plus një minus në plus në minus një minus në të shtohën rënja katrore një minus rënja nës të jë për një është e barabart me rënja katrore e në plus një shqit minus rënja katrore e nës që duhej vërtetuar.